Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithëve të nderuar zonja dhe zotrinë, ju uroj mirëseardhje në radar. Unë jam Juli Gjokaxhi, do të jemi bashkë për zhvillimet kryesore. Ju njoh më një herë me to. Tauland Balla, kreu i grupit parlamentar socialist, ka deklaruar ditën e sot me fillimin e procedurave dhe konsultimeve për zgjedhjen e presidentit të ardhshëm nga Partia Demokratike. Ai ka zgjedhur Enkeleda Alibein duke ironizuar nismën e Sali Berishës dhe duke thënë se nuk njeh në parlament asnjë grup me emrin Komisioni i Rithemelimit. Në bisedime do të jenë gjithashtu edhe Mesila Doda dhe Fatmir Mediu. Lëvizja Socialiste për Integrim ka vendosur të mbledh konventën e saj kombëtare një ditë pas mbylljes së mandatit të presidentit Ilir Meta. Sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim foli për vendime shumë të rëndësishme në 25 korrik që lidhen me zgjedhjet e ardhshme të pushtetit vendor, ato të vitit 2023. Qeveria do të paguajë çdo ditë 94.500 euro për dy anije, të cilat do të vendosen pranë zonës së Babicës ose Triportit të Vlorës dhe do të prodhojnë energji elektrike duke mbuluar 17% të konsumit të vendit. Bëhet fjalë për një kompani italo-amerikane. Ish deputeti socialist Alqi Blako ka kërkuar lirin dhe gjykimin e tij në gjendje të lirë duke pranuar se është i gatshëm të hetohet dhe gjykohet për korrupsion dhe shpërdorim detyre për çështjen e inceneratorit të Fierit. 31 vjeçari Orlando Paplekaj mohon të ketë qenë ai objektivi i vërtet i atentatit, mund të ketë qenë dikush, thot Paplekaj, që ka kaluar aty pranë ose mund të kemi të bëjmë me një kërcënim paralajmërues për pronarin tim, ka deklaruar ai. Dhe ndalemi më gjërësish me zhvillimet e ditës, Partia Socialiste nga dita e nesërme nise edhe procedurat për zgjedhjen e presidentit të rritë Republikës, do të ketë konsultat të gjëra si me opozitën, ashtu edhe me qytetarët shqiptar, këtë ka deklaruar Tauland Balla, i cili duket se nga Partia Demokratike ka zgjedhur Enkeleda Alibein, por ka mohuar të njohë komisionin e përkohshëm të rithemelimi duke ironizuar madje nismën e Sali Berishës se nuk një në parlamentin shqiptar asnjë grup me këtë emër. Në këto bisedime do të jenë pjesë Mesila Doda dhe Fatmir Mediu si krerë të grupeve parlamentare. Partia Socialiste do të nisë nga e marta e 19 prillit zyrtarisht procesin e zgjedhjes së presidentit të rritë Republikës. Me numrin e mjaftueshëm të kartonave për ta zgjedhur edhe të vetëm kreun e ri të shtetit, socialistët fillimisht do t'i japin të drejtën ligjvendësve të tyre të propozojnë kandidatët e parë. Në një zarf çdo deputet i grupit parlamentar të Partisë Socialiste përmes një formulari propozues do të ketë mundësinë të propozojë jo më shumë se 3 kandidatë. Të mërkurën Balla aftoi në kuvend, tre krerët e grupeve parlamentare të opozitës. Spari Zodin Alibej, si kryetari i grupit më të madh të opozitës, atë të Partisë Demokratike, Zodin Misila Doda dhe Zodin Fatmir Mediu, në i takim para prak, këtu në zyrat e kuvendit Shqipërisë, me qëllim që të fillojmë të identifikojmë ose le të themi të vendosim parimet kryesore të një dialogu konstruktiv mes katër grupeve parlamentare. Ftesë nuk ishte për përfaqësuesit e Komisionit të Rithemelimit, që aktualisht drejtojnë Partinë Demokratike. Dhe unë nuk di që në grup të ketë në Kuvendin e Shqipërisë një grup parlamentar me emrin Këshilli, si ishte Komisioni i Themelimit. Komisioni i Themelimit. Nuk ka një grup parlamentar me këtë emër në Kuvendin e Shqipërisë. Po, ne jemi të gatshëm të flasim me ta atëherë kur kam përfaqësim zyrtar në Kuvend. Të shohim ç'ndodh, se diçka është e mundur me ta. 4 maj do të jetë data e parë kur deputetët e Kuvendit të Shqipërisë do të konsumojnë raundin e parë për të zgjedhur kreun e ri të shtetit. Kemi kërkuar që seanca e parë për zgjedhjen e presidentit të Republikës të jetë një seancë e posaçme, e cila të zhvillohet më datën 4 maj 2022. Një ftesë Balla e kishte edhe për qytetarët shqiptar, që të nisin elektronikisht propozimet e tyre për presidentin e Republikës. Në adresën zyrtare e-mail të grupit ton parlamentar, grupi ps@parlament.al, ne do të nxistim publikun që të sillin propozimet e tyre. Si pas kreu të grupit të PS, edhe pse socialistët i kanë votat për të zgjedhur të vetëm në raundin e 4 dhe të 5 presidentin,
do të kërkojnë të ndërtojnë një proces për të shkuar drejt një emri që gëzon respektin e të gjithë shqiptarve. Lëvizja e Socialiste për Integrim do të mbledh konventën e saj kombëtare në datën 25 korrik, që do të thotë një ditë pas përfundimit të mandatit të presidentit të Republikës Ilir Meta. Sekretari i Përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim ka folur ditën e sotme për vendime shumë të rëndësishme që do të merren në këtë konvent kombëtare dhe që lidhen kryesisht me zgjedhjet e pushtetit vendor të 2023-shit. Monika Kryemadhe ka bërë të qartë se mandati i saj në krye të LSI-s do të jetë i fundit, duke e paralajmëruar se në konventën e radhës të forcës së saj politike do të jap dorëheqjen dhe 25 korriku do të jetë dita kur Kryemadhi pritet të jap fund drejtimit të partisë dhe lajmi u dha nga sekretari i përgjithshëm i LSI-s. Do të mbahet konventa kombëtare e LSI-s më datë 25 korrik 2022. E thirrur nga kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Data e përzgjedhur nuk është rastësore, pra aq kosa përkon me përfundimin e mandatit të presidentit të Republikës dhe themeluesit të LSI-s Ilir Meta. Mandati im, siç ju kam premtuar, është deri në 24 korrik. Dhe natyrisht në 25 korrik fillon një angazhim i ri dhe fillojnë në përgjithësi të reja. Monika Kryemadhi ka lënë të gjitha mundësitë hapura nëse do të ketë një rikthim të Metës në drejtimin e LSI-s dhe paralajmërimi për vendimet që do të merren e dha edhe Brahim Llari. Konventa do të jetë një moment historik për LSI-n dhe opozitën shqiptare në tërsi, për të ardhmen e përbadjes pas një kompromis me regjimin e rilindjes, për të hapur një epokë të re të Shqipërisë, të çliruar nga krimi, korrupsioni dhe kapja e shtetit. Konventa do të marrë vendime shumë të rëndësishëm, politiko-organizativ, që lidhe me aksionin politik të zgjedhjeve vendore të 2023-shit. LSI në konvent pritet të vendosë edhe për aleancat e zgjedhjeve të ardhshme vendore të vitit 2023, ku në procesin e fundit zgjedhor u rreshtua në krah të Komisionit të Rithemelimit dhe Sali Berishës. Teritoria e doganave, tatimet dhe administrimi i pronave shtetërore janë institucionet që kanë shkaktuar dëmin më të madh buxhetit të shtetit. Sipas raportit mund të fundit të kontrollit të lartë të shtetit, rezulton se këto institucione, por natyrisht edhe institucionet të tjera, i kanë shkaktuar buxhetit 17 miliard lek dëm. Afro 1/6 a abuzimeve financiare në buxhet krijohen nga mosmbledhjet e ardhurave nga tatimet dhe doganat. Kontrolli i lartë i shtetit e raporton se nga 616 milion euro dëm ekonomik, vetëm nga mosbatimi i kodit doganor dhe zbatimi i legjislacionit tatimor, dëmi financiar llogaritet 16.7 miliard lek ose 137.7 milion euro. Bazuar në rezultatet e këtij auditimi të kontrollit të lartë të shtetit, konstatohet se nga strukturat përgjegjëse nuk janë ndjekur metodat e vlerësimit doganor lidhur me mallrat e importuara në Republikën e Shqipërisë sipas kërkesave të kuadrit regulator në fuqi. Në shumë raste është pranuar transaksioni edhe kur vlerat e artikujve kanë qenë nën referencë, ndërsa në dogana ka pasur praktika të keq klasifikuara në kundërshtim me kodin tarifor të artikujve të importuar. Ky abuzim është bërë për të shmangur detyrimet doganore. Një tjetër shkelje është edhe mos pagimi i taksës kombëtare të ambalazhit plastik apo edhe akcizës, duke krijuar borxh në buxhetin e shtetit. Nisur nga këto shkelje, KLSH ka kërkuar ngritje në një grupi të veçantë për të vënë para përgjegjësisë abuzuesit. Përsa i përket sektorit tatimor, janë konstatuar shkelje nga inspektorët që nuk kanë respektuar legjislacionin, duke mbyllur syt para abuzimeve. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, abuzime ka pasur edhe me pronat shtetërore. Në total, dëmi në këtë sektor llogaritet 462 milion lek. Problematika nga auditimet e KLSH-s janë gjendur në monitorimin e kontratave të qeras 1 euro, ku janë shpallur fitues subjekte private të cilët nuk përmbushin kriteret për burimin e financimit të investimit të deklaruar. Auditimi i kontrollit të lartë të shtetit ushtri në 205 subjekte shtetërore. Për të gjitha këto shkelje, u kallëzuan penalisht 62 zyrtar, 6 prej të cilve në SPAK. Qeveria shqiptare do të paguaj çdo ditë nga 90.5 milion ndjes. Edhe njëherë,
90.5 mijë euro në ditë për dy anije, cilat konsiderohen të jenë anije energjetike. Bëhet fjalë për dy anije, cilat do të vendosen në zonën e Babicës në Vlorë, do të prodhojnë energji elektrike, i takojnë një kompanie italo-amerikane dhe që do të mbulojnë me këtë energji 17% të nevojave të vendit. Konkretizohet projekti i qeverisë për anijet që do të prodhojnë energji elektrike. Korporata Elektroenergjetike Shqiptare ka publikuar draftin e kontratës dhe specifikimet e nevojshme. Këto termocentrale do të vendose në zonën e Triportit në Vlorë. Pas thirrjes për investitorët, kanë shprehur interes dy kompani dhe është shpallur fituese. Konsorciumi Amerikano-Italian Accelerate Energy dhe Renzo S.P.A. Shteti Shqiptar pritet që të paguajë një qira ditore 63.000 dollar dhe 31.500 dollar mirëmbajtje. Sipas Korporatës Elektroenergjetike Shqiptare, energjia do të prodhohet nga dy anije. Nëpërmjet motorëve të fuqishëm do të prodhohen 110 megavator. Sipas parashikimeve, këto dy anije pritet të mbulojnë rreth 17% të nevojës së vendit për energji elektrike. Për të prodhuar 1 megavator energji, anijesi duhen 220 kg mazut. Energjia e prodhuar dhe të kaloi në nën stacionin e Babicës dhe më pas në rjetin e transmitimit të energjis. Kontrata do të jetë dy vjeçare. Ky vendimi i qeverisë shqiptare synon që të zbus krizën energjetike në të cilën ndodhet vendi. Aktualisht, prodhojmë energji në sasi minimale vetëm nga hidrocentrali i Komanit dhe i Vau të Dejës për të ruajtur rezervën ujore për muajt e verës. Në Fjerz nuk po prodhohet energji. E për të folur për situatën energjetike në vend, krizën e çmimeve, situatën ekonomike në tërësi, kam lidhje drejt për drejt në këto momente një nga ekspertët më të njohur të ekonomisë dhe financave, Enton Duro. Duro, përshëndetje. Faleminderit që jeni në radar. Danisi me këtë lajm ose këtë risi të fundit, dy anije të cilat do të vendosen në zonën e Triportit në Vlorë dhe do të prodhojnë energji elektrike me një kosto jo të vogël, mbi 94.000 dollar në ditë do të duhet të paguajë qeveria shqiptare si qira dhe përmes tyre dy anijeve prodhimit të energjisë ato do të bëjnë, do të na mbulojnë 17% e furnizimit me energji elektrike të vendit. Është një zgjidhje e mirë për kohë krize 17%? Çfarë do të thot, me aq sa ne prodhojmë në mënyrë hidrike, nga pjesa hidrocentraleve dhe ECE-ve? Tani, është një zgjidhje e kushtëzuar nga rrethanat, kështu që zgjidhje e mirë është një zgjidhje me kosto të larta, gjithsesi është një zgjidhje edhe pse ofron zgjidhje, por çmimi për të paguar energjinë e prodhuar nga këto dy centrale të lëvizshme është 40% me uljes e çmimi aktual i tregut, pra por jo aq eficient sa dhe çmimi që ne prodhojmë bazuar tek energjitë hidrike. Tani, ne jemi një situatë ku në fakt mungesa e energjisë po vihet gjithmonë më tepër në dukje. Kjo shikohet edhe nga mënyra se si qeveria ka vendosur fonde për të blerë energji, pra janë shtuar fondet për energji me paketën e re, me aktin e ri normativ, 20 miliard lek për të financuar blerën e energjisë elektrike nga shoqëritë publike dhe gjithashtu presin një sezon turistik i cili do të jetë në ekspansion. Pra, këto janë pritshmëritë dhe vendosja e këtyre dy gjeneratorëve, po themi në zonën e Vlorës, mund ndihmojë shumë mirë duke ulur edhe kostot e shpërndarjes për njësi. Mos harrojmë që ne nga prodhimi dhe futja energjisë në sistem, 22 apo 3% të saj nuk arrin ta marrin si rezultati humbjeve teknike dhe jo teknike. Humbjeve në rrjet. Kështu që duke qenë, po, humbjeve në rrjet, por edhe humbje të tjera, pra jo humbje teknike vetëm. Kështu që duke qenë më afër, të shpresojmë të rikuperojmë atë pjesë të humbjeve të rrjetit, edhe pse humbjet teknike kjo mënyrë ofrimi të energjisë nuk do t'i shmangë. E qartë, megjithatë, sa mundësi ka Shqipëria të përdorte mënyrat e tjera alternative, duke qenë se jemi vendi me diell dhe me erë që nuk na mungon. Ajo që kemi vite që e dëgjojmë, por që asnjëherë nuk po arrin dot të realizohet dhe të jetë funksionale siç duhet, pavarësisht përpjekjeve, të paktën nga sa kemi parë deri tani. Po, Juli, shiko, sektori energjetikës është një sektor i cili shpjegon edhe të gjithë
keq funksionimin e këtyre 30 viteve të tranzicion për hir të vërtetës. Nëse ne do të kuptojmë edhe ndoshta mund të jetë edhe një rezultat kur sektori energjetik të jetë arritur të ketë krijuar një vetë pavarësi financiare, atëherë ndoshta edhe gjithë ky proces tranzicioni Shqipëri ka kaluar. E me sa duket jo. Unë ndoshta edhe para vitit 2013 ku sektori energjetik kishte vështirësi të prekej nga forcat politike edhe si rezultati kostove që vinin në elektorat. Mbas vitit 2013 erdhi një ndryshim në këtë mendësi, u përmirësuan disa tregues shumë të rëndësishëm fakt, siç ishte arkëtimet, humbje të rrjedh, por përsëri situata nuk është përmirësuar. Pra, tashmë shikojmë në afatin e gjatë këtë reforma energjetike nuk ka dhënë rezultatet e prishme, kështu që kjo duhet jetë padyshim një kombank që duhet të zgjojë politikbërësit nga pikpamja e një adresimi më të mirë të situatës. Mos harrojmë që ka pasur dy programe në sektorin energjetik, edhe të bashkangjitur kjo edhe nga Banka Botërore. Pra ishte plani i ri më këmbjes 2013-2017 dhe më pasaj më pas deri në vitin 2021. Pikërisht për të arritur këtë pavarësi financiare që kërkonte sektori energjetik. Kjo nuk është arritur me të gjitha ndryshimet që ka pasur. Tashmë jemi në një situatë ku buxheti i shtetit edhe si rezultati i krizës për hir të vërtetës, pra krizës që po ndodh me anë të çmimeve, rritjes së çmimeve në tregun ndërkombëtare. Po përsëri sektori edhe nëse do të ishte kjo krizë, mesa duket sektori nuk do të kishte këtë pavarësi. Ndërkohë, çfarë shohim sa i takon krizës energjetike përveç përpjekjeve që po bëhen për të siguruar furnizimin e popullatës dhe gjithë industrisë dhe biznesit padyshim me energji elektrike. Shohim lëvizjen e çmimeve për biznesin e madh, çmimet janë rritur tashmë, pas 30 qershori do të ketë një rritje të mtejshme, sepse është vendosur tashmë që ata ose do ta blejnë vetë në bursat ndërkombëtare energjinë elektrike ose do të gjejnë mundësinë të ta prodhojnë vetë energjinë elektrike, kanë kërkuar biznesin në fakt, por nuk është aprovuar kjo e dyta që sapo thash. Ose do të përballen me një çmim akoma edhe më të shtuar. Ndërkohë që paguajnë aktualisht në mos gabohem gati 3 fishe. Gjitha kjo shkarkohet tek popullata në gjithë konsumin. Normalisht. Ndërkohë, qeveria shqiptare duket se është duke studiuar mundësinë rritjes së çmimit të energjisë elektrike për familjet shqiptare, për ato që konsumojnë më shumë, ka thënë disa herë kryeministri, e tha ministrja Balluku, bëhet fjalë për një fash deri në 700 kilovatorë. Ne nuk e dim se si do të funksionojë sepse nuk ka ende sqarime për këtë. Megjithatë, sa mund të funksionojë, sa preket nga popullata shqiptare, sa mund ta përballojnë qytetarët shqiptarë, se një pjesë edhe mund ta përballojnë, po shtresa e mesme dhe për mos llogaritur shtresën e varfër është e pamundur. Shiko, jeni sakt në këtë që thoni. Megjithatë, shiko, në kohë krizash, nëse ka një mundësi për të shpërndarë sa më shumë rrezikun, atëherë kjo e amortizon rrezikun dhe e bën më të kalueshëm krizën. Kështu që në këtë kuptim, ato shtresa të cilat kanë mundësi për të kontribuar më shumë në amortizimin e pasojave të krizës, janë edhe, le të themi, ato burime të cilat duhen konsideruar. Pra në këtë kuptim, unë kam përdorur që në fillim fakt që ai që ka mundësi për të paguar më shumë çmimin e energjisë elektrike, ka mundësi, po themi, për të paguar më shumë çmimin e energjisë elektrike. Në këtë situatë ku edhe financat publike po rrezikohen dhe e gjithë situata e ekonomisë, jo vetëm financat publike, atëherë pse mos ndodhi? Tani problemi është pranë. Dakord, më fal, duro, po masjaru pak të, se pse mos të ndodhi, po 700 kilovator nuk i harxhon thjesht një familje pasur, i harxhon një familje normale në Shqipëri. Do të duhej që rritja e çmimit, do të duhej që rritja e çmimit të ishte në harxhimin ose shpenzimin apo konsumimin plus 700 kilovatorshit apo merret si shpenzim total me rritje e çmimi. Sepse ka diferencë shumë të madhe kjo. Jo, shumë saktë. Pra ideale do të ishte që ai që është më i pasur, që ka më shumë të ardhurat të kontribuojë. Tani, a lidhet ky kriter, pra instrumenti që do të përdori në këtë rast qeveria, 700 kW që e sipër, me këto shtresa, apo jo, këtu edhe unë nuk jam i bindur për të thënë. Pra mund të ketë edhe individ të cilët nuk kanë nivel të lartë të ardhurash, por e përdorin për nevojat e tyre vetjake, si rezultat i modelit jetesës së tyre që kanë përdorur. Pra këtu nuk kemi një rregull 1-1. Padyshim që në këtë rast mund të prekin edhe individ të cilët nuk kanë mjaftueshmërisht të ardhurë për të paguar nivelin e energjisë. Pastaj, a është niveli i energjisë 700 kW një përfaqësues i familjes mesatare, familjes me nivel të ardhurash të larta? Unë besoj që kjo duhet të jetë një transparencë që duhet bërë nga Ministria Energjetikës në këtë rast, politikbërësit, po i fusë të gjithë në një shkollë, politikbërësit, dhe për të na bërë dhe ne për të kuptuar që kush është ajo
pjesë e shoqërisë që po kontribuon në një rritje të ose pagesë më të lartë të çmimit të energjisë elektrike. Që do të thotë rrezikojmë që të penalizohen në sonjza familje normale shqiptare dhe jo ata që kanë shumë të ardhurat, ata që kanë shumë të ardhurat mund të kenë edhe mundësinë e paneleve diellore, mund të kenë edhe mundësinë e përdorimit të gazit, mund të kenë edhe mundësi të tjera përdorimi si për ngrohje për gjithë pjesën tjetër pasaj të shërbimeve. Pa dyshim, ky nuk është rregull i unifikuar një me një. Ky kush konsumon më shumë se 700 kW, është patjetër një individ që ka nivel të ardhur është të larta. Pra këtë nuk e vëmë dyshim. Pra instrumentin këtë rast mund të çdoi dhe pse jo. Nuk e dim cila është masa dhe për këtë arsye po them edhe një herë që politikbërësit duhet të jenë shumë të transparent për ta thënë cila është ajo pjesë e individëve dhe në pamundësi për të racionalizuar edhe ne, për të kuptuar edhe ne. Deri më tani kemi folur për peshën e fortë që po sjellin në xhepat e shqiptarëve, rritja e çmimeve të karburanteve, rritja e çmimeve të produkteve ushqimore kryesisht. A do të jetë në fakt rritja e çmimit të energjisë elektrike dhe jo vetëm thjesht për familjet, por në gjithë gamën e gjërë të rritjes, kostoja e vërtet për xhepat e familjeve shqiptare? Pra është kjo kriza më e rëndë? Po, shiko, produktet energjetike, energjia elektrike, nafta, janë produkte të cilat jo vetëm shkojnë ke konsumatori final, por futen edhe në procesin e prodhimit. Pra, mund të preki konsumatori nga pikpamja e konsumit final në një pjesë të caktuar, por ajo prek të gjithë shportën e konsumit në gjitha produktet e saj si rezultati i rritjes së kostove të prodhimit. Kështu që në këtë kuptim, në mënyrë direkte dhe indirekte, rritja e këtyre çmimeve prek në mënyrë të menjëhershme konsumatorin. Pra, në këtë rast, ne jemi në nivele të larta të çmimesh, edhe pse çmimi i energjisë elektrike për një pjesë të konsumatorëve dhe pjesë të bizneset nuk është rritur, por ai rritja e çmimit të energjisë tek pjesa tjetër e biznesit në një mënyrë apo një mënyrë tjetër do të përcjellet tek konsumatori. Kjo është e ditur, nuk mund ta anashkalohet. Amnistia fiskale është një nga risit që solli kryeministri Edi Rama dhe qeveria Rama, nuk është vënë ende në zbatim, vazhdon prej muajsh që të diskutohet, ka kundërshtar shumë të fort, ka dhe përkras po ashtu shumë të fort. E cila kategori hyndura? Po, unë do aty ke kategoria atyre që kërkojnë tja racional, dhe as optimist dhe as pesimist në këtë rast. Nisën nga fakti që ne kemi një nivel të lartë të borxhit publik dhe gjithashtu po projektojmë një nivel të lartë të veprash publike si porte, aeroporte, për shfaqur më mirë avantazhet krahasuese që ka ekonomia shqiptare, siç mund të jetë turizmi, atëherë unë them që një amnisti fiskale mund të shërbejë kësaj nisme dhe mund të shërbejë edhe në rritjen e produktivitetit në ekonomi. Pra të nisi të gjithë të efektin zinxhir në përmirësim të situatës ekonomike. Të mos harrojmë, kemi rreth 10 vite që ne performojmë me një rritje ekonomike të ulët. Rritja ekonomike mesatare në 10 vjeçarin e kaluar ka qenë vetëm 2.7%. Kështu që kjo tregon edhe këtë me fështësit e ekonomisë shqiptare për të arritur dhe për të rritur produktivitetin. Përveç por pjesës... nga krau tjetër, nga krau tjetër, doja të thoja që amnistia fiskale në fakt mund tjetë një thikë me dy presa, sepse ajo mund të dëmtojë moralin në shoqërisë nga njëra anë, nëse nuk është e mirë studiuar dhe nuk arrin të zbardh ato fondet të cilat nuk kanë pasur mundësinë e zbardhjes, pra për të kaluar në formalitet, sepse sistemi nuk ka lejuar. Pra, ka raste kur në momente kur ndodh biznesi, kreditori nuk jep faturë sepse ai punon në xhes, edhe fundori nuk e bën ashtu. Por jemi në një vend me një nivel të lartë informaliteti, me një nivel të lartë të perceptimit të korrupsionit dhe me një nivel të lartë të krimit të organizuar që përfiton para nga tregjet narkotike. Kështu që unë padyshim besoj që do të ketë presionet shumë ta që kjo para të futet në sistem dhe të përdori amnestinë. Se sa do tjetë e mundur kjo apo jo, e para kjo do të kuptohet nga drafti që do të shpëndaj qeveria për të kuptuar se cilat janë ato grupe shoqërore që do të përjashtohen, dhe e dyta pastaj edhe nga vullneti politik, por edhe nga mbështite që do të ketë gjithë shoqëria për ta kthyer këtë amnesti në dëpi të shoqërisë. Duro, më thuaj të lutem, në rast se kjo amnesti do të funksionoj drejt, pra pa këto devijimet që dihen tashmë se si funksionon, ku do të kontribonte më tepër? Do të kontribonte në zbutjen e fenomenit pastrimit të parave, do të kontribonte në uljen e çmimeve për sektor të caktuar, siç është ndërtimi për shembull, që ka shkuar në çmime ekstreme. Që askush nuk e kupton se si arrin një familje shqiptare
të arrit të blej një shtëpi apo një apartament me ato çmime që ka shkuar dhe me ato të ardhurat që kanë. Po, sektori i ndërtimit uli është folur e përfolur në fakt për mundësinë që i jep individët për të pastruar paratë e pista. Dhe këtu ka shumë evidenca dhe fakte. Por në tërsi, amnistia në fakt duhet shoqërohet paraprakisht me disa kushte. Pra, e para duhet shohim të gjithë sistemin tatimor. A është kemi një sistem tatimor del kuadrin ligjor përkatës, i cili në hapin e dytë nuk do të na prodhojë më informalitet, dhe kjo është shumë e rëndësishme. E dyta është instrumenti teknologjik që do të shoqërojë këtë reformë. Pra, unë referohem në rast të procesit të fiskalizimit, i cili ende po gjen vështirësi për të hecur përpara dhe për të edhe ai përfund qershorit është lënë. Po të gjitha në fakt edhe regjistri i pronarëve përfitues që do të jetë një instrument mbështetës në zbardhjen e ekonomisë edhe ai në qershor është lënë. Tani jemi edhe në këtë situatë ku pandemia, tërmeti e tjera tjera i ka dhënë një mundësi edhe për të justifikuar rezultatet e paarritshme të qeverisë. Por thashë edhe një herë, pra amnistia a priori nuk mund të funksionojë nëse nuk ka disa parakushte të cilat vendosen. Sistem tatimor duke parë të gjithë kuadrin legislativ, instrumentit teknologjik dhe më pas vullneti për të shkuar deri në fund dhe për ta bërë këtë amnesti një vit zero dhe për të filluar nga e para me një sistem më të mirë. Nëse këto po dy parakushte nuk ndodhin, atëherë amnestia mund të ketë një efekt one-off effect që e quajnë ekonomistët të afatshkurtër, realizon të ardhurat, por përsëri nuk do të zgjidhë problemin e zbardhjes së ekonomisë. Një çështje të fundit dhe një përgjigje shumë të shkurtër e dua në fakt Duro për këtë, sepse s'kemi më minutazh. Ti je një shumë mirë padyshim sistemin tatimor, sepse ke shërbyer në Shqipëri. Kontrolli i lartë i shtetit në raportin dhe auditimin më të fundit ka konstatuar 17 miliard lek dëm buxhetit të shtetit nga tatimet, doganat, pronat shtetërore, edhe institucionet të tjera, por duket se thela e majme ishte tek to tre që unë rendita. Çfarë ndodh? Po çfarë ndodh? Unë besoj që nuk është hera e parë që kontrolli i lartë i shtetit gjen shkelje, kështu që kjo është kthyer në një rutinë tashmë. Çfarë ndodh? Kemi përballjen e dy institucioneve të cilat vazhdojnë në një trajektore divergjuese me njëra tjetrën. Nga njëra anë administrata publike tatimore dhe doganore, e cila në vijimësi prodhon, edhe pse për hir të vërtetës kërkon të përmbush ato kriteri që i vendosin nga KLSH-ja, dhe nga krau tjetër KLSH-ja, e cila gjithmonë e më shumë gjen këto problematika në sistemin administratën tatimore. Se si zgjidhet kjo problem, besoj që duhet patjetër që të shohim një herë pozicionin de facto të administratës tatimore dhe doganore, sepse disa herë edhe konfliktet ligjore nuk japin mundësi për të gjithë problemin. Kështu që, për shumë, marja, kthimi i borxhit të prapambetur e shumë tjerë, institucionet publike të cilat janë përfshirë në këto detyrime. Kështu që nuk është aq e thjeshtë. Do i largohet hetimit dhe do të përballet me akuzat e ngritura ndaj tij. Alqi Blaku arrestuar në 1 prill pasi prokuroria e posaçme e akuzon atë për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Nga hetimet ka rezultuar se Blaku në kohën që mbante postin e sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Mjedisit ka favorizuar në këmbim të parave kompaninë në pronësi të Klodian Zotos për ndërtimin e inceneratorit të Fierit, po kështu në bashkëpunim edhe me ish-ministrin e Mjedisit Lefter Koka dhe ish-antarin e komisionit të shpronësimit Pëllumba Beshi kanë falsifikuar dokumentin në lidhje me sipërfaqen e tokës, ku u ndërtua inceneratori duke i shkaktuar dëm buxhetit të shtetit prej 16 milion lekësh. E ndërkohë Prokuroria Elbasanit ka çuar tashmë në SPAK dosjen ndaj Nureddin Dumanit, i arrestuar pak javë më parë në Fier pas atentatit ndaj tij, teksa dyshohet për të paktën 7 vrasje të kryera. Mburime për ABC bëjnë me dije se krahas dosjes së Dumanit në SPAK janë dërguar edhe dosje të tjera për krime të rënda. Mësohet se një nga dosjet e transferuara në SPAK është ajo e vrasjes Andi Zylyfi dhe Albi Baos, të dy të ekzekutuar në aksin Elbasan-Peqin. ...31-vjeçari Orlando Papleka i thot se nuk ka qenë ai objektivi i atentatit të kryer, por ndoshta një person që ishte duke kaluar aty pranë. Por, thot Papleka, i mund të ketë qenë edhe një lloj paralajmërimi për pronarin e tij. Orlando Papleka, që i shpëtoi plumbave ditën e shtunë në xhavzotaj të Shiakut, i ka thënë policisë se nuk ka asnjë konflikt, as ai as baba i tij polic patrulla. 31-vjeçari ka shpjeguar për ABC të gjithë dinamikën e ngjarjes. Pranë fshatit Xhavzotaj,
kishte ndaluar kamionçinën dhe po bisedonte me disa persona. Pas disa minutash ishte afruar një mjet golf dhe ka qelluar me breshëri. I riu dyshon se autori mund të ketë ngatruar objektiv ose është një paralajmërim për pronarin e tij, i cili ka një pikë tregtimi bombulash oksigjeni. Orlando Paplekaj nuk ka mundur të identifikoj personin që hapi zjarr. Policia sekuestroi pam kamerave të zonës dhe ka dalë në konkluzionin se targat e mjetit golf në gjyrë gri ishin të vjedhura. ABC mëson se i vllai 31 vjeçarit është martuar me motrën e dy vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhiaj, të cilët mbetën të vrarë 2 vjet më parë, dhe porositë si dyshohet jetë Nureddin Dumani. Papleka është me origjinë nga Tropoja dhe banon në Durrës. Para disa vitesh ai erdhi nga Londra dhe fillimisht punoi si polic privat. Rreth një muaj më parë nisi punën si shpërndarës bombulash. Vetëm 3.5% e fëmijëve nga mosha 12 deri në 16 vjeç kanë marrë dozat e vaksinës anti-Covid. Ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik thonë se është frika e prindërve ajo që sjell këtë rezultat. Pasigurit ndaj dozave anti-Covid kanë bërë që shumë prindër të mos i vaksinojnë fëmijët e tyre. Vetëm 3.5% e moshave nga 12 deri në 16 vjeç në Shqipëri kanë marrë vaksinën kundër koronavirusit. Specialistja Institutit të Shëndetit Publik, Genda Qiriako, thotë se hezitimi i prindërve vjen për shkak të keq informimit. Hasim rezistencë, ka hezitime, por do të thoja që ende ka shumë nevojë për të punuar në mënyrë që të bindin pra prindrit. Dhe aktualisht ne kemi nisur një fushat ndërgjegjësimi në shumicën e rrethëve të Shqipërisë. Ajo që na bën përshtypje është që prindrit vetë janë gjithë vaksinuar. Pra e din rëndësinë e vaksinimit, hezitimi lidhet ndoshta edhe me keq informimet. Frika e prindërve lidhet me sigurinë, a janë sigurt të këto vaksina për fëmijët. Dhe ajo garancia që ne japim është e para njëherë eksperienca personale, ne përgjithësimi profesionistë që i kemi vaksinuar gjithë fëmijët tan, e dyta besimi që kemi tek shkenca. Bëhet fjalë për një proces rutinë, proces të cilin fëmia e fillon që në lindje. Pra kjo nuk është një fenomen i ri, i sapo ndodhur në Shqipëri, është një fenomen global. Vaksinimi është një program pra që po zbatohet kudo dhe nuk kemi pasur asnjë lloj reference për efekte anësore të rëndësishme. Një tjetër arsye që ka sjellë rënje të interesit për të vaksinuar, sipas specialistëve, është dhe qetësimi i situatës epidemiologjike në vend. Aktualisht në Shqipëri ka një numër të ulët të infektuarish. Në të gjithë vendin të prekurit aktiv kanë zbritur në 382 persona, ndërsa Dibra dhe Lezhë prej ditësh kanë dalë nga harta e qyteteve me të infektuar, ndërkohë ndihmë të specializuar në spitalin COVID-3 po marrin 8 pacient. Dhe shumë në vazhdim situatën politike në vend, të fokusuar kryesisht tek opozita, Edmond Spau, deputeti Partisë Demokratike, më është bashkuar në këto momente në studio. Mirëmbrëma. Mbrëma. Mirë se erdhët, zoti Spau. Faleminderit për ftesën. Partia Socialiste do të fillojë nesër konsultimet për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës. Taulant Balla doli sot përpara mediave dhe bëri të qartë që nuk e njeh komisionin e rithemelimit Partisë Demokratike, madje dhe ironizoi, nuk ka ndonjë grup parlamentar me këtë emër, tha. Dhe ka zgjedhur të negocioj me Enkelejt Ali Beajin. Çfarë do thotë kjo për ju? Duke patur parasysh që zoti Berisha i bëri thirrje për dorëheqje Ali Beajit, mos jofsha gabuar, vetëm pak ditë më parë. Po nuk është hera e parë që Taulant Balla mbështet përfaqësuesit e grupit të Lulzim Bashës, që nga shtatori e këtij të njëjtën gjë ka bërë. Madje nëse ju kujtohet juve në zgjedhjet e 6 marsit në Lushnjë në takime elektorale për i hapur thirrje për të votuar kandidatët e Lulzim Bashës. Por për të kthyer tek pyetja për presidentin, presidenti nuk ka asnjë interes për të marrë pjesë në proces, pasi është një proces i njëanshëm, tërësisht i njëanshëm. Do të zgjidhet ai person ose persone, me sa duket, të cilin Edi Rama e ka vendosur në mendjen e tij, por ka nevojë për një mbules, gjoja konsultimesh. Po, po, parimisht qëndron të shumë mirë. Negociata konsultime me opozitën, me shoqërinë civile, me qytetarët. Kandidatët i japin deputetë të PS-s nga tre emra secili në zarf. E kuptoj. Megjithatë edhe qytetarëve u zhdën e drejta që të propozimet e tyre. Ne nuk ka arsye që të
marim pjesë në këtë farsë për t'i dhënë kopertur Edi Ramës. Po për te i kësaj, majoranca nuk ju nje. Sikur t'naftonte, nuk do t'merënim pjesë me këto kushte. Ne mund t'ishim pjesë e procesit nëse Edi Rama do t'pranonte të votonte një nga kandidaturat që do t'paraqiste opozita. Dhe kjo për të zbutur qoftë edhe fare pak situatën në cilën ndodhet vendi ku gjitha pushtetet i kontrollon Edi Rama. Po në rast se Angeleda Libeaj, që është kryetari i grupit parlamentar, dhe që me sa duket ka një pjesë jo të vogël të deputetëve pas vetë. Nëse dëshiron të bëjë një konsultim me grupin dhe nxjerrin disa emra për t'u propozuar dhe këto negociohen, merren parasysh, çfarë do thotë kjo atëherë? Jo, është bërë fare e qartë nga majoranca që kandidatin e propozojnë ata. Kështu që në kushtet që e propozojnë ata nuk ka asnjë alternativë që ne të jemi pjesë e procesit. Dhe jam i bindur që kushdo që i shikon qoftë edhe me një farë realizmi zhvillimet politike në vend, nuk do të pranonte të ishte pjesë e kësaj farse që bëhet për të zgjedhur presidentin e Republikës. Me atë që deklaroi sot Auland Balla, por që në fakt është shprehur edhe më herët, qoftë nga Rama, qoftë nga Balla apo edhe të tjerët. Pra mos njohja që majoranca socialiste i bën komisionit të rithemelimit dhe asaj që është aktuale sot në Partinë Demokratike. Çfarë do të thotë për ju? Se okay, çështja e presidentit është një. Çështja e presidentit është një, por mund të jenë reforma për të negociuar të rëndësishme për vendin. Do duhet një lloj bashkëpunimi, qoftë edhe parlamentar. Për ne thot asgjë. Ky qëndrimi ta Auland Ballës. Për arsyet që ja u shpjegova. Për ne ka rëndësi çfarë thon antarësia e Partisë Demokratike, K1 antarësia dhe e tregoi në 11 dhjetor, ka rëndësi çfarë mendon elektorati i djathtë. Edhe këtë elektorati i djathtë e tregoi në 6 mars. Nëse ta Auland Balla nuk dëshiron të shoh realitetin, Shqipëria është puna e tij. Po për shembull për reforma të rëndësishme siç është reforma zgjedhore që juve ju intereson padyshim, si do të bëhet? Kur të vi koha do të mbajmë qendrimin edhe për të. E kuptoj. Kur të vi koha që të diskutohet për përbërjen e komisionit, sigurisht ne do të mbajmë qendrimin ton. Ndërkohë partia nuk do ta lëm ta Auland Ballën që të bëjë sipas dëshirës. Ndërkohë, Angeleda Libeaj ka prezantuar atë që ai e konsideron platforma e ribashkimit të Partisë Demokratike. E firmosur nga 32 deputetë, dy prej cilëve patën një tërheqje gjatë rrugës, por që gjithsesi tregon qartësisht që Libeaj ka mbështetjen e pjesës më të madhe të grupit parlamentar deri më tani. Dhe meqense grupin parlamentar e keni konsideruar të gjithë si forum legjitim dhe nuk ka patur kundërshti për këtë. Si mund të funksionojë komisioni i rithemelimit në udhëheqje në drejtimin e partisë në rast se pjesën më të madhe të grupit parlamentar ka kundër? Spari herë platforma nuk bën thirrje për bashkim, por bën thirrje për të mbajtur përçarjen të gjallë në PD, ndarjen duke i shërbyer direkt Edi Ramës, nuk ka njeri që është interesuar që PD-ja të vazhdoje për çfarë, është Edi Rama. Do një opozitë sa më të dobët që të ketë mundësi të ushtrojë pushtetin e tij sa më gjatë të e mundur. Ja keni dhënë të gjithë të mundësi, zoti Spall. Në këtë kuptim, ajo platformë drejt kësaj rrugë të qonë. Pse? Sepse pas 8 muajsh konflikt brënda PD-s, Ali Beaj nuk do të kuptoj shkakun pse jemi në këtë gjendje. Kjo është 9 shtatori, kur Zoti Berisha, në mënyrë të një anshme, nga Lulzim Pasha, në kundërshtim me të gjithë rregullat statutore, e përjashtoi atë nga grupi parlamentar dhe më vonë edhe nga Partia Demokratike për gjithë jetën. Dhe duke mos kuptuar 9 shtatorin, duke mos dashur ta kuptoj 9 shtatorin, nuk do të kuptoj as 11 dhjetorin, as 18 dhjetorin, referendumin ku morën pjesë 44.000 antar, dhe as rezultatin e 6 marsit për votimet për pushtetin vendor. Kështu që të paraqesësh një platformë e cila nuk merr në konsiderat shkakun pse ne kemi mbritur këtu, praktikisht do të thotë mos kërkosh zgjidhje, por të mbash
Me qënë se ishën disa pika në këtë platform. Të mbash përqarjen të jallë në PD. Cilat janë pika që ju i konsideroni si pika përqarse? Thjesht përjashtimi i Sali Berishës, apo ka edhe pikat të tjera? Dy çështje janë aty. Po. Një ka të bëj me Zotin Berisha, me 9 shtatorin, me 11 djetorin e këto tjerat, që sa po thash. Çështja e dytë ka të bëj me organizimin e partisë. Një proces i cili ka filluar që në mes të muajt janar. Që kërkohet pe dhe po kërkohet që të filloj nga e para. Partia Demokratike i ka humbur 8 muaj deri tani, duke u marrë me problemet brenda saj. Një kohë që detyra e opozitës është merret me qeverinë dhe të bëjë opozitë. Sigurisht. Tashti po kërkohet që dhe në kushtet e zhvillimeve mendoj dramatike brenda vendit, ku gjendja ekonomike dhe shoqërore është më e keqe se kur në një herë tjetër, edhe në kushtet kur në ndajnë jo më pak se një vit, 11 muaj, po them, nga zgjedhjet vendore, të rish të hapësh një proces të ri organizimi, i cili mund të na çojë, mund të na marrë kohë deri nga funi i vitit, mendoj që është gjëja më e gabuar që mund të bëjmë. Pasi do t'i japim përsëri mundësi Edi Ramës. Po, një proces në mënyrë të njëanshme? Procesi nuk mund të konsiderohet në mënyrë të njëanshme, pasi duhet gjykuar mbi shkallën e pjesëmarrjes atje në deg. E cila si është paraqitur deri tani? E cila, sepse kemi të dhëna që në disa dega ishin shumë mirë, por në disa deg tjera ishin shumë më dobët. Sikurse shikoni, pjesëmarrja ka qenë në përgjithësi e lartë, madje në një pjesë degësh edhe më e lartë se sa në referendumin e 18 dhjetorit. Po në disa tjera... Pa diskutim shumë më e lartë se në 13 qershor. Po në disa të tjera, zoti Spau. Po edhe mund të ketë ndonjë ku rezultati nuk mund të jetë edhe më i ulët, pjesëmarrja mund të jetë më e ulët. Po çfarë dua të them? Procesi asnjëherë nuk mund të jetë i përkryer. Por rrethanat në të cilat u zhvillua do të ketë edhe mangësi dhe ka mangësi. Jo të gjitha janë ashtu si do të deshim që të ishin. Pra, por ta fillosh të proces. Procesi deri në fund. Po, ta fillosh nga e para, do të thotë të hysh i pa përgatitur në zgjedhjet vendore dhe të mos merresh me qeverinë, por merresh me problemet. Po, zoti Spau, ajo çfarë po shihet është që Komisioni i Rithemelimit dhe zoti Berisha duket se kanë shumë micën e antarësisë, bazës pra, deri më tani, por kanë pakicën në grupin parlamentar. Dhe kjo u pa nga firma edhe... që hodhën për platformën e Ali Beajt. Si do të veprohet, zoti Spau, se në fund fundit votën atje në parlament e edhe grupi parlamentar? Nuk po i marë të mirëqena gjithë Se? Ato që thuhen, pasi pash 2-3 kolegë deputet cilët dolën publikisht dhe thanë që jo vetëm nuk kemi firmosur, por nuk është kjo ajo që kemi biseduar. Pra, mendoj që mund të ketë pasur një dagorcin parim për të shtruar çështje që meritojnë debat dhe vëmendje, por kjo pastaj është kthyer në një platformë nga ana e zotit Ali Bej. Madje edhe mënyra se si u veprua ana formale që e paraqit platformën pa biseduar në grup, do të thotë që synimi nuk është për të zgjidhur konfliktin, por është për të mbajtur konfliktin gjallë. Si do të zgjidhet konflikti, zoti Spau? Pse pjesa e Komisionit të Rithemelimit nuk bën një përpjekje për zgjidhjen e konfliktit, qoftë edhe jashtë zotit Ali Bej, meqense konsiderohet bashkëpunëtor i Lulzim Bashës, meqense konsiderohet që kërkon përçarjen, po pjesa tjetër e deputetëve, pjesa tjetër e demokratëve? Unë mendoj që shkaku themelor në cilën mbritëm këtu, sigurisht PD-ja kishte nevojë ndryshonte. Ashtu si kishte katandisur. Kjo ishte pika që derdhi gotën 9 shtatorin normalisht, sepse na aq shumë besa keni patur. Prillit, por pika që e derdhi gotën sipas sikur se tha dhe ju ishte 9 shtatori. Dhe nga sa kanë vënë të gjithë kolegët deputet, me përjashtim të një numri të kufizuar, janë shprehur që Berisha duhet të jetë pjesë e grupit parlamentar. Nuk ka arsye që të largohet dhe ka të drejtën legjitime që të kandidojë për kryetar të Partisë Demokratike. E zgjedhin, a nuk e zgjedhin demokratët, është çështje vote. Dhe çdo kusht tjetër gjithashtu ka drejtë. Pra, politikat e përjashtimit duhet marrin fund dhe zgjedhja duhet vijë nëpërmjet votës. Këtë e kanë konfirmuar, mendoj, shumica, jo vetëm publikisht,
në të folurin, por edhe në, kam vënë në studio të ndryshme kur është debatuar dhe janë pyetur për këtë çështje, janë shprehur në këtë formë. Duket se ka një lloj rigjallërimi të zotit Basha, por edhe pjesës që e mbështet atë. Basha ka filluar takimet në teren. Ka kërkuar edhe takimin teren, po derisa ta kuptojmë demokrat për të pirë kafe. Takime janë ato. Qoftë edhe me dy njerëz vota janë ato, mirë, apo jo? Pyetja nuk është kjo. Pyetja është shihni ju në një arsye të veçantë për këtë rigjallërim të jetës politike të Lulzim Bashës dhe të tjerëve, duke shtuar këtu në Klapa edhe faktin që ai u bashkua thirrjes Edi Ramës për të çuar Sali Berishën në SPAK? Mund të ketë sinjale të këtij lloji? Kjo është pyetje për të, në fakt që jo, a mund të ketë sinjale të këtij lloji? Pse po aktivizohet, por zoti Basha u largua dhe unë e shoh tani si patartme politike. Domethënë mund të jetë deputet edhe kur mos tuaj kur Berisha u kthye pas 97 edhe disa zoti Spau. Berisha rikthehet pas 8 vitesh merr protagonizëm, kështu që në politik kur mos tuaj. Por asnjëherë nuk i ka braktisur demokratët, edhe nuk i ka qelluar me gazblosjellës. Mirë, kjo është tjetër çështje pastaj. Edhe asnjëherë Berisha nuk i ka humbur të gjitha betejat. Ka humbur edhe ai, por 4 herë në pushtet qendror kemi ardhur në ndritimin e Berishës. Prandaj edhe njerëzit kanë besim dhe e mbështesin. Po nuk është shumë varfëri kjo zoti Spau që ju prisni akoma të vinin po pushtet në ndritimin e Berishës. Po ky është një nga gabimet janë bërë këto 10 vite që në vend të stimuloi karrierën PD, u stimuluan katapultimet. Dhe sot për fat keq nuk shoh në një figurë më potenciale se sa zoti Berisha për të nxjerrë nga ky batak ku kemi mbritur. Por sa i takon thirrjes për ta çuar në SPAK, sepse është pallur non grata, përse do ta çojmë? Se di. Zoti Berisha po kërkon fakte. Mi jepni një fakt. Jo një dosje, po një fakt vetëm, ka thënë, dhe unë do të largohem, nuk do të jem. Çfarë ndodh me demokratët nëse deputet, kjo ndos zoti Spau? E keni menduar? Por let, u bë kohë që po insistohet që na jepni fakte. Zoti Berisha e ka çuar në gjykat. Pikërisht për të parë faktet, ku janë faktet? Faktet s'ka, atëre çdo hetoi SPAK-u. Kjo është thjesht propagandë, shashka, bomba tymuese për të mbajtur gjallë një kaos e cila për mendimin tim. Zoti Spau, çfarë ndodh nëse gjykata apelit i jep të drejtë Ali Beaj dhe Gazmend Bardhit në kërkesën që ka bërë dhe një 18 dhjetorin dhe hedh poshtë 11 dhjetorin. Çfarë ndodh më tej në Partinë Demokratike? Unë shpresoj që se keni situatën shumë të komplikuar. Gjykatësi që do ta shqyrtojë këtë çështje, nëse do ta shqyrtojë. Gjithmonë. Pasi ligji, kodi civil e ka taksative shumë të qartë. Ajo që nuk është palë nuk ka drejtë ankimohet. Dhe Enkelejt Ali Bej me grupin e tij nuk ka qenë palë në procesin gjyqësor që u zhvillua për 11 dhjetorin. Për 11 dhjetorin. Pra, sipas ligjit, ankimimi i bërë në apel duhet të rikthehet gjykatësit që gjykoi çështjen. Ai shqyrton nëse është palë apo jo. Ne për shembull, nëse nuk do të ishim të kënaqur me vendimin e gjykatësit, do kishim drejt ankimosh. Gjykatësi shikon, është palë apo jo, dhe e ka përcaktuar shumë mirë ligji, kodi civil, se kush është palë. Dhe sa kohë që nuk është palë, nuk besoj se ka një gjykatës me informim profesional, që të mund të dali dhe të japi një verdikt kundër Komisionit të Rithemelimit. Por më tepër, kjo mendoj që nuk është një çështje gjyqësore, por është një çështje vullneti politik. Do të duhet ishte kështu. Vullneti. Do të duhet ishte. Domethënë, cila është shumica në atë parti? Nëse shumica në atë parti mbështet 11 dhjetorin, atëherë si do ta japi gjykatësi një vendim kundër 11 dhjetorit? Nëse shumica e elektoratit djathtë që u vërtetuan 6 mars mbështet 11 dhjetorin, me çdo drejt do ta japi kundër 11 dhjetorit? Partit janë bashkime vullnetare. Dhe këto bashkime vullnetare zgjedhin edhe drejtuesit e tyre. Dhe në Partinë Demokratike, shumica do Komisionin e Rithemelimit dhe zoti Berisha. E kuptoj. Zoti Spau, do të jetë 30 prilli, dita e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike dhe procesi pasaj që do të vijojë më tej, ai që do të zgjidhë përfundimisht situatën në Partinë Demokratike. Çfarë do të ndodhë nëse pjesa që konsiderohet, jo thjesht pjesa që konsiderohet e Bashës, apo edhe pjesa tjetër që s'do as Bashën as Berishën,
nuk i bashkan gjitën këti kuvëndi, nuk bëhen pjesë e këti procesi. Dakor, po çfarë ndodh pasaj? Se duket si thellimi i përçarjes. Edhe ky bashkimi, mos kujtoni që do të vijë në një ditë me një shtypur butonet. Nuk është proces, do më thëmë bas, 8 muajsh konflikti, kaj të ashpër, me pozicionime, nuk e keni luksin të merë një shumë ko. Kaj të largë ta, nuk do tjetë e mundur që gjithë shkatë mbyllet në një ditë, me një shkelur butone. Ky është një proces i tërë, që do të marë kone vetë, durim, tolerancë, por 30, në 30 prill do të zhvillohen zgjedhjet për këshillin kombëtar. Sigurisht do të përfaqësohet në këshillin kombëtar edhe grupi i deputetëve, në mënyrë të plotë. Më pas, këshilli kombëtar do të mbledhet që të zgjidhë kryesinë edhe drejtuesit e tjerë të Partisë Demokratike, si dhe të caktoj datën për zgjedhjen e kryetarit të partisë. Tani edhe zgjidhja e kryetarit të partisë do të cakohet, nuk është diçka që bëhet më herë. I do një 2 muaj kohë. Sigurisht, por çështja është kandidatura. Çfarë ndodh në rast se grupi parlamentar po nuk mendoj më të keqen. Nuk krijon kuorumin dhe nuk pranon kreun e ri të grupit parlamentar, kryetarin e ri të Partisë Demokratike etj. Si këto. Çfarë ndodh? Sepse një gjë është Partia Demokratike, Selia dhe Baza dhe një gjë është përfaqësimi në parlament. Shiko, ky është skenari më negativ dhe nuk besoj që do të arrijë tek ajo pikë, aq më tepër që po ju them që bashkimi do të jetë një proces. Edhe nuk, nëse nuk ndodh në prill, do të ndodh pak nga pak në maj, në qershor e më tutje. Njerëzit do të shikojnë dhe do të kuptojnë që shumica mbështet këtë linjë. Prandaj do duhet me u bashku me atë linjë, sepse ja do vinë zgjedhjet vendore dhe që do duhet kishit filluar përgatitjet që... normalisht. Po patjetër, patjetër. Prandaj po them që të kërkosh riorganizim i cili na çon deri nga funi i vitit, kur ne në fakt edhe për të zgjedhur kryetarin e partisë do të shkojmë deri në qershor. Sepse do paraqiten kandidatura, do bëhet fushat, pastaj do të bëhet votimi. Pra të kërkosh ta shtysh edhe një 6 muaj të tjerë këtë proces, do thotë hysh i paparegatit në zgjedhje vendore. Dhe misioni i PD-s nuk është të mbyll një riorganizim në mënyrë perfekte, sepse edhe kur kemi qenë të bashkuar, organizimi nuk e kemi pasur pikën më fort. Misioni ynë është të përballemi me qeverinë. E kuptoj. Dhe të përgatitemi për zgjedhje për të. Në rast se Lulzim Basha dhe pjesa që mbështet atë vendosin të krijojnë një forcë tjetër politike, duke marrë një pjesë madhe të grupit parlamentar, zoti Spau, çfarë ndodh me Partinë Demokratike? Unë jam vetë pjesë e grupit parlamentar. Pavarësisht se është pretenduar që më kanë shkarkuar, edhe jo vetëm nga grupi, po edhe nga partia. Edhe nga partia. Për ju dhe tjerët, Vesh Berisha sa tha riksim Ali Bej, ta pranojmë, për të japim Cezarit atë që është Cezari. Përnderin që po më bën. Por e thash, nuk është një pjesë shumë e rëndësishme grupi parlamentar. Është një organizëm politik për jetën parlament. Për cilë punetin e demokratëve me votë. Por nuk është mbi partinë, që t'jemi të sinqertë. Partia, kuvëndi kombëtar, Këshilli Kombëtar, kryesia e Partisë Demokratike, cilat do të zgjidhen janë struktura cilat marrin vendime politike. Vendimet politike i marrin këto struktura. Dhe do të ndjekim çfarë do të marrin këto. Faleminderit zoti Spau. Faleminderit gjithë. Në radar, faleminderit për bisedën. Isha me Edmond Spau, deputet i Partisë Demokratike. Për këto informacione dhe gjithë informacionet e tjera ju mund ta ndiqni në faqen tonë të webit abcnews.al. Por edhe në rrjetet tona sociale dhe bashkëtakohemi nesër në orën 19:00. Mirupafshim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.